O Allah, unë ka orë mundësia më shku jashtë. Nëse kjo rrugë është e mirë për mu, edhe për fejnë tem, mundësa më shku ja Rabbel Alemin. Nëse kjo punë e kjo rrugë s'është e mirë për mu, largom prej saj edhe zëvëndsama me ma të mirë, ja Rabbel Alemin. Walhamdulillahi Rabbil Alemin. Kush je? Trem? Ti ja? A dhe ule? Qa dhe ule këne? Qumshtina? Faleminderit shumë. Ule që aty. Po, se e ke pështilë kështu këtë Trem? Kom pështilë që mos me rrugë dili. A mos me rrugë dili? Mirë shumë. Ule që aty. Mirë shumë. A din më falë ti? Po di me? Bravo të kohët bre. A e në sure e din? Po. Cëllën sure e din? A gjenajmë, ule që është të qëtë. Ule. Këtheu kështu. Edhe që të nërhije, qashti. Apo të pëlqen nërhije që qëfar po mje këtu e kena të mirë, hija, flad. Qëmë shto po mund është me shit? Ti vetë për i bonë gjitha? Po edhe kena lëp të tona. Lëp të juve? Sa mirë koka. Shumë mirë. Apo të vjen në ranë me i qua tu? Jo. Që tu përrina pra Trem se po më pëlqen vëllaj, po më pak ma flat. Po rrim që tu pak, a? Jo, se ka më shkon shpe haqë, dhe më pagesën në shkoj. Pagesën e qumsht? Po, mire ki. A ne, kë më duket e ka tjetër që me më pej qumshtit të lupës, a? A njejtë, se ke ma e vogël. Jo, kjo është të visër, kështë ma shtrajt. Të visë është kushton ma shtrajt, po mire ki që ashtë. Që se kima ma pru gjda javë ka një abën. E asit qumshtin tjetër të lupës me bjanë... Unë është më e bërësit në telefon. Ani u bo. Ju shkrujt ani juve dikuj edhe ti ma bjena. Hajde, pritum që aty ti, ma thu. Pritum që aty unë po i marë paret edhe ti bia tje. U bo? Qashtë? Ma thu? Vec pak? Qashtu bre Trem se djali miri e balë. Edhe fetar, këke edhe për dishe sure balë. Që se gjadin që tash e marrë. Hajde që i këmëti. Që të pritëm edhe që tash të vi po. Që dhe më gremi krymëre? Se ma ke za venin tem? Që venit e vas për këj vena, unë që gjithë jajtë. Që se që këtë më për shtatët më shumë? Ti me kohë mira, të që njëna edhe ne bëtë të bëkë që ty sa. Hajtë bukën të avajti, shumë shumë a vene. Me këta vena.